Unë përshimu, du të aprovoj i erë si është thjesht komentator, edhe që kam bërë të thushti. Kam marrë një ndeshje që ke komentuar ti, edhe kam mësuar aq mirë atë zërin tëndë, edhe si e ke thënë ti, sa do të të habis farë ty edhe gjatë që përna ndjekin. A mund të vendosi regjia pak në audion e Shakos? Ta bjarë vesh. Besi. Messi. Messi, bukur. Mreku, dhe që dhe topi, dhe, Messi. Asku se ndalë. Fjën të riblim, do t'i tja. Ho! Ho, qëfar ka bërë? Ho, qëfar ka bërë, miq? Spektakular! Ju lutëm, vetëm për një qas, kush mundet në kam të grijevë. Sa po pam një mrekulli, një magji. Leo Messi. Minuta 20. Spektakë në kam në. Duar dhe kokë. Jordi Alba, qëfar këpernë në nga dhuruar, duhet të rishini për të kuptuar, se qëfar mrekullie, ka shënuar Leo Messi. Qikori, 1, 2, 3, i katërti, goditja. Kjo është e pa besushme, miq, se si mundet një njeri këtë në mënyrë kaq perfekte kryzimin e forcave të natyrës që të ketë kaq klas. Bravo! E shikon!